U bë fjolla e famshme nga ty, apo u bëre ti famshëm nga fjolla? Po shiqo, Diana, une me të kallëzu drejten i famshëm kam qenë Belgjik, edhe ma përpara, sepse prej vogël une kam luajtur futboll në ligën e parë, do me thonë që pe zbulej sifte, kam luajtur ligën e parë futboll, dhe pastaj do me thonë kam filluar me bizneset e mia, dhe këtu kam qenë gjithmonë një fytyrë publike, do me thonë Belgjik. Po pastaj, në Kosovë, në Shqipni, ndoshta edhe pak lidhja që e kam pas, edhe ajo ka ndikuar.